Derbi i basketbollit të femrave është mbyllur me dhunë. Antoneta, Lisa, Banister e Partizani dhe Ebi Dishnica e Tiranës janë konfliktuar me njëra tjetrën. Banister grushtoi kundërshtaren dhe Dishnica nuk nguroi të kundërpërgjigje. Më pas janë përfshirë edhe familjarët e lojtarëve të dyja skuadrave, duke degraduar në një sherr masiv. Janë dashur disa minuta që situata të normalizohej. Një ngjarje e pazakont për basketbollin e femrave. Tani pritet Komisioni i Disiplinës së Federatës Shqiptare të Basketbollit që të marrë një vendim për dhunën. Takimi ishte i vlefshëm për gjysmëfinalet e kampionatit kombëtar. Në finale shkoi Partizani që fitoi edhe sfidën e dytë me rezultatin 86-83.